Për rëndimi nuk do të vendosë aksionit të rejë ndaj Kosovës dhe qëndrimet kritike të rejtuar Prishtinës duhet të shqenë për mes prizme të retorikës e sakonshme diplomatike. Të përdura nga të vende që nuk kanë interesa konkreta për mundësi për të rështyrë qartë dhe hapë për qëndrimet të tyre. Kështu është për Zoran Jeremi, që shë ambasador i Zërbis në Gjermani, i cili të eksojmë se nuk duhet arruar që Prishtina është fëmija i tyre. Dërsa shtoj ata fëmi janë rraur, rrjen që asë të mos shohë. Tu i e se pse nuk mendose përëndimi, do të prezentojmë asë të reja për Kosovën, Jere mi gjush se kjo shjet nga dekleratët e të zyrtarve, edhe përse përkojnë pëzullimin e vendimit për e qenit dinari si mjetë pagese. Si pas ti, presërët më drastike ndaj autoriteteve të Kosovës, në të varë një lën nga Prishtina për dhe nga ta që mbështesin atë. Që është jashtë nëse një seanse mushme e sukses shme kësili të sigurimi të okobës, në të mund të arri qëllimin, i cili duhet jetë zëvëndësimi politikës e detyruar të bëhes, dhe ndërmjëtësimi që e nuk arrin të abëjdot. Ndo shëtë do të jetë një për të abërë të gjarë se bëheja, për kundur gjitha sunimeve dhe dëshirave, nuk është në gjendje të zbatojate që kemi rënda akord plerasoj i Jeremich. Por kundë të ndryshimit të narrativës e ambasatorit Amerikanë në Prishtin, Jeremich me ndonë se Gjemërnia nuk do të ndryshoj qëndrimin e Kosovës.